klasika mormor i mina nisår nu. Tash e kom përgatit diçka edhe kisha dosh drini me nalë shu qatë pjesë. Ti me ngu edhe pastaj e komentojmë bashk. Oshtë veç audio, veç audio. Po, në ka dhoni rrugën, rrugën masi veçhinën këtim. Unë me Arbin, Arbër Ama, një kolegi jam, Jaran jemi, po edhe birë e majmë një emision, thirë e babi birë. Transmetohet së pep jemi në televizionin të vizori. Okej, okay, epa, edhe nesim. Para se më shku në emision, na jem pak marak tit birave, haram është, po që më bo. A mos pëm shi në pijamet, jo, përmë dejtë. Edhe para emisioni, zakonisht akohëm, ta 5-6, në tabel. Se më rrëva të bërë e tama, deli me para në fund. Edhe pim ka që të birra, si më në ngonë t'i bëshë. Sa është njërë e pak prejkë, se punë. I pim disa birra, që disa birra, opone. I pim dhe birra, vëra. E ti përpojtë bukër, menoha mu si jemi titra shqipe kësi sane, si ata shqipnisë. I pitrojmë në montaj, okay. Shmapë. I pim dhe birra. Edhe, ka qëtër, të është se di pasa gjashtë, si kojme në radio i mërë... E se të vlanë zoni me këtu, të vlanë i pëndëm dë birra, i pëndëm dë birra. Kërë foli për birra emocionon, kujdes, mësë më dërbej këtu. Okej, okej, i mërë më dë birra me veti në radio, e majte me misionin që është të pitë të folë, se di a kemë folë në esanë, se muaj mamë, po që është dukovët, edhe kështë më këthy për pej. Po, e di që kemi përfundu në prizëran. Qysh tek më këtë di, edhe i thash arbre, thash mërë, më ndo këtë qësajt e patëm, a i birë, thaj di, unë e këto rrugë, okej, veç graj e ti, kërëmi dalë, aty janë nisën të na folë tërqeshtë. Shku, sa në që ndohë? Nisë, këni më këtë nuk është hera parë. A po, a? A se fundi, s'ka më këmë besë. Arbër? Kërkoj falje. Jo, më s'kërko folio, është... Për emocionet, është... Pas ka morë malë, mi janë i zonin. Qështë tha dhe vetë, në përfëndim fjallis, kam e qenë hera fundit, po fatkecish ka qenë hera fundit. Falë që nështë atë kom emocionu pak, por javlinë sepse ka qenë një njëri kreative, ke posë kolegi, ke posë dëste, ke posë jaran, edhe keni bu një punë të atashme. Aji rast cilin e ka të regu Artoni atë... Qështë përfundu një me në Prizren? Do është ta vëne me të regu sonde, do me thonë është ka bjep ndjenja shumë të përzime, dhe non stop, për të njëtë nësaj në njofë të kena posë një itin kry për të se cilin me njëmë. Edhe do shta në vazhdem me të regu pikresh që të rast. E kur më alqove video në mëro kresh shumë ashtot. Ka qenë ndoshta epizodi i 7 ose i 8 i emisionit tonë Babe Birë. Babe Birë, se qashtu i në njohëtën rrjete sociale, ta është e përmendje dhe ajë ku e kena pasë në Radio Prishtina, do shta sprish punë. Jo, s'ka lidi. Edhe ishke hera parë që i morëm parate sponsorizimet. No, okay. Të dytë. Rogat. Me një fjalli morëm rogat. Edhe qka përbojmë mas emisionit? Përshkojnë në nësansi. Okej, okay, shkum. Në 12 përfëndojshem emisionin, shkum nësansi. Najtëm deri vonë. Ishke ndashta ora 3:30 se diçka që dëllëm prej atë. Edhe une, se cilën dit që kemi mbajt emision, ne kom pos, jo për detyrë, për njërë vlasërore që kom pos me të, e kom përcjell Artonin në banjë të pijës, ku ka jetu, sepse une të nesërit e pata regullu të tjilë sistemin që me pos terenin e pijës. E pijës, po. Edhe bujshat e aj. Edhe nisemi. Ma bën pire, e në gjendje me vozit, është po me qësho, është në regulli e në aden, vazhdojmë si kur gjda herë tjetër. Por rrugës, qaq u thellum muhabet, kënena ishke muzika, e kena posë një lojtë muzikës që e kena posë shumë shien e njëjtë, me thë. Pavarësisht qoftë në kur kemi ndëgju muzikë të huja, qoftë shqipe, qoftë vjetra, qoftë rap, nën stërpim ikon njëjtë atë frekuenca.
edhe u thellum gëgja shumë atë natë, ashtë të i bo planët që mundet me na jetë se misioni, ku mundet me përmirësu diçka. Edhe kisha pas harru kretat këthesin që duhet me lëshu autostradën mu lidhë ka Kijeva për pej. Ja ku moj drejt. Mas një 2-300 metra ka reagu Artoni, më ka thonë, birve, mos më doket, mos kena pas, po këthy di ka, dhe, jo, qështë edhe thaj, jo, hajtë se i di unë e këto rrume. Mirë, mirë, vazhdo, po. Veç, kër e kena po vetën të kabinat e kuksit, jo të kuksit, të merdarës, po, të mërinës, në mërinës, po. Kufi. Kufitari, atë, thashtë, Arta tash po më doket. Kena ka burru. Po më doket tash. Dy zhjithe i kena. Ja më këthy. Ja tash. Po bobi kishe i lalis për një me për kungs.